Gati regjia. Unë nuk jam me dëmdet. Unë nuk isha mundësi që të mbaja kështu. Taku urdhë 50 euro. 50 euro. Aq e fata mundsinë, aq e tash. Bravo! Taku 100. Faleminderit. Faleminderit. Taku futin xhep se ti mori. Jo, jo. Dhe vetëm me dionin ato të tilla gabimin. Jo, jo. Për jashtë se lëndi marr. Të lutem. Na këto lloj shaka jo se ja servirin për keq publikut,